Zotrin Berisha tashmë e kemi në studio dhe duket që do të vazhdoj ajo atmosferë që ishte më parë dhe me dy bashkëbisedime që e kishim drejt për drejt me zotrin Haradinaj dhe me Elenën. Berisha, mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Natyrisht, me një shqetësim të madh edhe ju për gjithë këtë që po ndodh, sepse nisim të diskutonim pakës këto deklarata që vijnë që janë të një pasnjëshme, që kësaj radhe pra ishte e fitore Pacollit, që e kanë shpëtuar Kosovën nga Thaçi, nga Veseli e të tjerët, sepse donin Haradinaj, okej. Dhe emrat të tjerë, pra, sepse donin ta shitnin Kosovën. Po, sepse donin ta shitnin Kosovën, thot Pacolli. E di çaj mungon kësaj deklarate. Kjo është deklaratë perfekte në kontekst të asaj kush e ka porositë dhe kush e interpreton. Është shumë deklarate e rregullt. I mungon vetëm që s'është në gjuhën serbe dhe e shkruar të dalë në tekst original në gjuhën qirilice. Sepse këtë deklarat është e pritshme të ndëgjohet dhe është dashur të thuhet në gjuhën serbe, pse do të thoni ju? Për të kënaqur, për ta përmbushur edhe efektin e dëgjueshmërisë apo asaj dëshirës për ta ndëgjuar në njëjtën gjuhë në Beograd apo në Serbinë përgjithësi. Bilat ka edhe akademik e pasha Todorović që dele thotë ne po do mi mbajt me dhomë shqiptarët, kemi ballë luftë, po është jo reale kjo çfarë po pretendojnë. Pra ti ka mendime ndryshe që shohin Kosovën si shtet pavarur, të çliruar nga këta çlirimtar, nga këta komandantë që po thonë kanë shi. Por në mendsinë fitore Pacollit dhe sojt tyre politik, brenda lëvizjet dhe në 80%, e tha me përgjithësi të plot, në 20% janë që vërtet mendojnë qështu. Por 80%, mere cilin dush emër, bëja një analizë, post të doli, i lidhur diçka me ish Jugosllavinë, me Serbinë, dhe që pati nostalgji për atë regjim, hajde unë më nuk dal në jetën publike me full kur. E thamë me përgjithësi të plot. Berisha, është një deklaratë e fortë. Një deklaratë e fortë. Ta bëjmë. Jo, në fakt e juaja, kjo që tha që 80% prej tyre kanë cilit të doni. Mbajmë mend, e përsëris edhe një herë, edhe 100 herë, dhe kam thonë duket edhe herë këtë studio, kam thonë edhe në foltorët kuvendit. 80%. 20% e përjashtoj se ka djelë mirë, për shembull kam një luftar në Tjonikut që vërtet ka besuar ashtu, një lurt nga Caferin. Por, domethënë kategorinë e tij përjashtoj janë 20%. 80% veç merre emrin thuj, garon në listën e VVS. Bën analizën post të doli i lidhur me ish regjimin, çka doni kimi. Dëgjoni mirë me përgjithësi plot po them. Po, a ke fakte, a ka diçka? 1 milion fakte, vetë në emër nuk ka bënë biografi. Ju ka sigurt këtë deklaratë, sepse unë ka them shumë sigurt, ai kam dëgjuar se përsërit aty 3 herë. Cilin të doni emër, mi çoni me listë, ose mi thoni këtu në studio, unë t'ja bëj një biografi. E mos flasim për organet. Tani, kjo deklaratë. Pa flasim për zonjën Pacolli, jo tash do të merrem me këtë, Po lihen kështu Zonja Pacolli, deklarata e saj e ka vetëm një mangësi që nuk është në gjuhën e cila është shkruar dhe është porositur, pra në gjuhën serbe. Njeriu merr peshë varësisht nga fjalët që flet. Dhe fjalët kanë peshë dhe efekt varësisht se kush i thot. Fitore Pacolli përbën një personalitet pa integritet institucional, pa integritet profesional dhe pa integritet moral. Në sallën e kuvendit të Kosovës, Fitore Pacolli ka deklaruar, janë ato inqizimit, i kam në faqën teme, kush do me ndëgju, fjallën e saj dhe fjallën time. Thot, të gjithë komandantët e Vučekes janë të lidhur me Vučićin. Dhe unë isha përçudi, isha në pjesën që ishte deputet e Partisë Demokratike. E pa unë që me lidhëm me Vučićin. Dhe pastaj mora fjallën në kuadrë të replikës dhe i thash, zonja Pacolli, ju spaj duhet me sharue dhe me sharu opinionin publik në kulearët e të cilit thuhet se Fitore Pacolli e ka shtyr nga balkoni, e ka vrar Arvnor Dehajn. Kështu thuhet në të gjitha kulearët e Prishtinës. Dhe unë ja kam thënë në foltorët në kuvend, jo në foltorët, nga vendi, se kështu zhvilloi debati. Dhe asë ka hap gojë, atë ditë as sot. Dhe asnjëherë s'është hetuar kjo çështje deri në fund. Prandaj kur kam kërkuar nga zonja Haxhiu. Po, kemi kujdes, se thamë, është një çështje e ndihshme, po flasim. Jam i sen Berisha, jam edhe shtatë dhe jurist, unë kam shumë përgjegjësi në fjalën publike. E qartë, por janë tema ndihshme, Më kam folën kuvend, ose më ka foli përmend, kështu që marr hakmar emocionalisht, se fund jam që më ngar fare për vot. A kuptoni? Jam shumë i lirë. Edhe kam integritet, dinitet, kuraja me thonë të vërtetën, nuk i trembëm këtyre insinuatave.
Dhe nuk e bëri asnjë reagim. Kur i kam kërkuar zonjës Haxhiu si ministre e drejtësisë në pyetje parlamentare, zbardhjen e rastit të Astrid Deharit, për cilin kanë thënë u vra, është vrar, u vetë vra, u zhduken ato provat, u gjetën prova, e ku ta diun ato zhvillimet i dini. E që me ardhen e tyre, po vetë se parafrazoj Kurtin, me ardhen e tyre në qeverisje do ta zhbllokojnë drejtësinë dhe do të zbardhet rasti Deharit, po bon në tetor bon 7 vite. Dhe ju kanë thonë para se me zbardh rastin Deharit, ju do ta zbardhni rastin Arbënorit. Astridit du të zbardhni rastin Arbënorit. E para Arbënorit du të zbardhni rastin sulmet dhe syrin e popullit dhe programin për eliminimin e liderëve politik. Tani, kush e tha këtë tjetër? Pa integritet institucional dhe personal. Një hajneshë që nga pozita funksionale ka influencuar në procedurat e dhënies së buxhetit subvencioneve dhe i ka dhënë buxhet kujt? Vllavët e mikut e dhëntrit as dikujt drejt. Apo kuptoni, ka qenë afere nëpër media. A jemi qartë? Pra, nuk ka integritet me i folë këto fjalë. Dhe kthehemi, shkojmë atutje. Këto fjalë nuk i kem dëgjuar për Fitore Pacollit veç. I kem dëgjuar për Albin Kurtit në trajtën edhe më të ashpër, edhe më të ulët, edhe më goditse, edhe më të dëmshme. I kemi dëgjuar nga këshilltarët e zotit Pacollit, që thot, këta i kanë rënë 1000 pleqë dhe fëmijë serb. Dhe Pacollit aty i thot, ja ku është, nuk është në përpodrumet të policisë, as në për korridorët të prokurorisë, por është këshilltar në kabinetin tim. A doni më shumë me elabru dhe ndaj kujt? Se shife, të gjithë ne kemi një rrugtim jetësor, kemi një personalitet dhe ne kemi një biografi që shkruaj me rrugtimin tonë jetësor dhe lërë gjurëm të përka. Kemi qenë studenta, kemi qenë nxënës, jemi dibite dikuj, jemi vëllezërit edhe motrat e dikuj dhe vim të një moment kur historia do të na vlerësoj se cilit jem ne. I ka përmendur 3 emra, Hashim Thaqin të pari. Djali i një burri fshatar të ndershëm që e ka jetu me nderë deri në sa ka vdekë. Një student... S'po ju ndërhyma, po... Një student që në shenjat e para të organizimit ndryshe, anti-Jugoslavi, anti-komunizëm, në Kosovë ishte pjesë e proceseve politika, që unë e po thonë një diçka që më ka tërgu, kryetari i Forumit të Rinjur atje, me njëherë që është kriju pluralizmin në Kosovë të 88-89. Në vitin 92, ky fra studenti, ka një fjalim me pokal, mundi me gjithë në përlinke, marr një fjalim kur vritet një babaramo, një student, e vrajnë serbët, dhe ky thot, e kemi filluar me grushtin lartë, po vazhdoj me 2 gishta, dhe do ta mbyllim, thot, me qark, me pushk, në vitin 92. Po, zoti Berisha. E doj Mona. Këto janë. Këto janë tranzitme. Ajo çfarë ka thënë zonja Pacolli thuhet pas luftës, a çfarë ka ndodhur pas luftës dhe tha mund të jesh ju lutem. Shpreha është shumë e qartë. E shpëtuam Kosovën nga me emra konkret që deshin ta shesin Serbisë. Nuk ka thonë na dalët, lutem. Nuk ka thonë që kanë bë korrupsion, e kanë bë prona, janë bë milionera. Ja ku është prokuroria, ja buroja e hetimit shko konfiskoje. Edhe unë jam për këto. Ka thonë deshte mi ashit Serbisë. Dhe që Hashim Thaqi është ai që mbanin mend këtë që po them. Në tetor të vitit 96 në Tiranë, sekretari i ambasadës amerikane kanë qenë prezent shumë nga analistët që sot janë burra pjekur në Tiranë, edhe ne çvitin s'pa hyj nëse s'do mi pranosh pa burrni e tij. Kur na thot, biseduar me Rugovën për më fut në luftë. Dhe Rugova na vuri kushte dhe i kam shkruar me dorë ato kushte. Janë 4-5 kushte nëse s'gaboj. Suma sumarum janë çka pas lufte. Por thot kemi kërkuar që të fillohet gjithsesi dhe kemi gjetë një lëvizje tjetër dhe përmend emrin e Hashim Thaqit. Një, e dyta, drejtori politik, truri politik i atij organizimi vullnetar popullor që u quajtu që ke dhe që e solli njërin, ose e krijoi pretekstin për ndërhyrjet NATO-s dhe sot Kosova me qenë e lirë dhe pavarur. 2, udhëheqi procesin e dialogut, shpalli pavarësinë dhe bëri institucionet e shtetit, sot po përballet me drejtësinë dhe akuzat në cilat kanë kontribuar pas një përjashtim nga Albin Kurti e deri te i fundit në lëvizjen vetvendosje. A na dëgjoni tash pas? Ja, na lu tash. Se të komarti momenti më i mirë. Ka drejtë se ka bërë të njëjtën rrugë me Hashimin. Në njëjtën rrugë se kanë gjithmonë shoh. Në gjitha veprimet dhe shërbimin inteligjent luftës. Pra shërbimi inteligjent i luftës nën kupton informimin e shtabeve vendimorse, komandave
me marrë vendime drejta, se po marrë informacion gabur, ti merë vendim gabur dhe dështën luft. Dhe 3 është emri i Ramush Haradinit. Ramush Haradinit, të cilit dikun në 96-ën, i është vrau vlau. Prill ndo këta, korekt nuk e di, i është vrau vlau, jo prill, si ka qenë borë. Dhe jo vetëm vlaun, po ka qenë me një grupë bukur të madh, kanë qenë edhe fëmija, Gjeva, gjitha kanë qenë, edhe e banë në shpinë, duke luftu, e nëzirë trupin e banë shpinë dhe plago, e voros në has, edhe këthet e lufton në Kosovë, së dalë kur njësa është të Kosova. Çdo plan tokës Kosovës e ka të lamë e gjaknëm, se ka pjesën emocionale. Nuk është e qartë. Për këta brezin e ri që mendojnë se Kosova ka qenë e lirë gjithmonë, nuk është e qartë. Çdo plan tokës Kosovës e ka të lamë. Mendojnë të gjithë si fitore Pacolli. E ka të lamë, nuk është qala fitore Pacolli. Kjo është qëndrimi politik dhe filozofia politike e lëvizjes vetëvendosje që e ka unipson me Beogradin. Çdo plan tokës e ka me të lamë gjakun e vllazërit vet. A thua Ramush Haradini e shet Kosovën Serbisë? E fitore Pacollit e Albin Kurti dalin e mbrojnë. Albin Kurti që kur e mur vesh Baca Adem, moni me edhe qëtë element, se të ju i kom thonë dhe gjona që duhet me fiksu në tarmën së sharuan. Takimin e Ljubljanës, mes Thaqit, Veselit e të tjerve me Bacën Adem, Adem Demoqe. Shefin e zyrës së uqekes midis Prishtinën në kohë luftës. Dhe Bacës Adem ja bojnë qarë. Baca Adem, në zyre, ti rrinë zyrës Adem Demoqe e konë trim. Serbia s'ka pas që e konë vesh me evra. Dhe jonë midis të Prishtinë, po mi pa thonë Beograda i thonë, po shkoj, sa e konë që ashtu trim. A i ka majt jetën, tër jetën ka lajnë burg për një kauz të vetën. Kurse Albin Kurti, në takimin e Brezovicës, ka marrë detyrë Baton Haxhiva, po më një si flas me emra. Në takimin e Brezovicës në 97-ën, të infiltrohet në politikë dhe depërtoi në Unionin e Studentëve dhe shkoj nga student, pa përfundu fakultetin, sekretar, asistent, përkthys të Baca Adem. Dhe me Bacën Adem kanë vizituar të gjitha vijat e frontit, se Bacën Adem kërkur se ka refuzuar në front. Ky ka shkruar raporte për çdo vizit. Kujt i ka raportu? Kujt ka dërgu? Kujt ka dërgu? A do të mi dërgu të i atashuar, ai që e ka atashu, protestani shiq. Ky dhe kosta ati, ajo zonja Grevolla, Shfarci, që deri në momentin kër janë instalu tërsisht në pushtet, dhe tani Serbia është në qeverisë, nuk ka nevoj për agenta në Kosovë. Tani është vetë duke qeverisë Kosovën. është rikthy komplet me ingresat e veta. Po thoni që një kryeministër i Kosovës. Ajo ka bo takime, ndëgjoj mirë deklaratat e mia. Ka bo takime në Budva çdo 2 javë. Ajo duhet me sqaruar çfarë takime me kondo takush. Po pra, pyetja është për këtë që po thoni ju zotri Berisha. Na lejet lutem që të bëjmë edhe pyetje që ti kuptojmë. Këta komandantë të tjerë tash këtu hin gjithnjë, Akim Ramadani vdekur, Sali Çiku i vdekur, Adem Jashari, Hysen Berisha, Rustem Berisha, Anton Çuni, Fadil Adergjoni, Sadri Zeneli, këtë hin na këtu. Këtë na komandantët e njësive im këtu, na e shitem Kosovën Serbisë apo? Ne po ja shesim Kosovën Serbisë apo? Këte e thalë Fitore Pacolli dhe kosta asaj se kjo është mendimi krejt lëvizjet vendosje. Kjo është turpi më i madh dhe vetëm ky popull e ka humbur dinjitetin. Dhe kjo luftë, kjo propagandë bëhet ndaj strukturës së UÇK-s. A dini pse? Sepse ne jemi pakic. Ne jemi pakic. Në kombin në popullin e Kosovës, njerëz që duan UÇK-n dhe kanë përkrahur luftën janë pakic. Ne kemi qenë bazë statistikave të qendrës për ulëmtime gjeostrategjike George Marshall Washingtonit 0.28% e 2 milionëve. Që janë një shifër është simbolike. 10% na kanë përkrahur krejt. Në këtë 90%, 14% e kanë përjetuar luftën me masakra me dhënime. 60% kanë qenë kundër luftës atëherë, kanë nostalgji për Jugosllavinë sot dhe sot kanë menamujt në zgjedhje të ardhshme. Kanë menamujt edhe janë shumit gjithmonë sepse janë këta që thonë se nana dhe gjyshja të dyja sllave më kanë thonë se regjimi Tic ka qenë dhe Tita ka qenë i mirë, ka pas perspektivë. 2. Thonë se këta nuk luftuan për liri. Por me e marë pushtetin, me qenë se në pushtet ishin serbët, u dash me largu serbët me e marë vetë. Që do të thotë na veç që kemë zavëndësu serbët, se Kosova ala është serbët. Si pas në gjikë styre. Krye këshiltari për negociata, ne dalim nga studio, zotri Berisha dhe ju të negociata, zoti Sorroj, fatë, UÇK-ja s'ka qenë ushtri, UÇK-ja s'ka luftu për liri, UÇK-ja për çka për luftoj. Duhet të na dëgjoj, një moment, të lutem. Kosovën, sipas zotit Sorroj, udhëheci hipokrit za Jugosllaviu,
u jeti një Jugosloveni, edhe Jugosloven s'ka lëvizë atë Mirko Markovićit. Tani na lehet bëjmë pyetje për gjithë ato që na thonë. Që guxon me fytyrë publik me këto gjëra, prandaj nuk ka ligj për mbrojtjen e vlerave të luftës. Prandaj një pa dinjitet, e pa integritet, as moral, del dhe fyën këtë formë ushtrisë të Kosovës. Prandaj edhe të tjerë që kanë jetuar në Beograd me autoritet në 89, që s'kan integritet moral sepse kanë shkatruar familjen për aventura natyrës tjetër, dalin sot edhe fyen kategorinë më sublime të këtij vendi. Pse? Vetëm pas të lutem, sepse ne jemi pengesa kryesore për rikthim të Serbisë këtu. Urdhani tash vazhdojmë. Po, duhet na dëgjoni vetëm pakës. Jeni i bindur ju dhe gjithë të tjerë që ndihen të ofenduar nga gjithë kjo gjuhë që po përdoret, që ju mirë kuptojmë dhe ju kuptojmë, sepse realisht nëse edhe ne jemi në gjërat më e re, personalisht po flas luftën edhe unë kam përjetuar. Nëse kam qenë fëmijë, po i mbaj mend shumë pamje nga ajo periudhë. Dhe tjetra është që ju e thatë disa e realisht që mbani përgjithësi për çka do që thoni në këtë studio, sepse realisht po hapen plagë të reja, siç po hapen plagë edhe me deklaratat që po bëhen nga ana tjetër. Po a mund të lutem vetëm ta diskutojmë këtë në aspektin politik? Jemi para fushatës. Fushata nis edhe pak ditë. Në analizat e shumta është kjo, pra që vetvendosje e ka sakt pikërisht në këtë fushatë UÇK-n dhe ish komandantet. Apo provokon dhe apo bien të tjerët në provokimin e vetvendosjes. Po, pra, le ta diskutojmë pak në kontekstin e fushatës dhe zgjedhjet gjithë këto situatë që po krijohen, pa shkuar tek e kaluarat, lutem. Pse po merren pikërisht me këtë temë? Po, pse tash? Kjo është çështja. Prej se ka parlament Kosovës dhe këta janë në parlament. Çdo herë këta janë marrë kur ka me UÇK-n dhe kanë rrëzu burr në vlerat e UÇK-s, sa herë ka ardhur buxheti ose ka pas manifestim. 1. 2. Me çfarë duhet t'i dalin qytetarit përpara këta, çka t'i ofrojnë? Po bën 7 vite në pushtet. Domethënë, 4 kanë qeverisë në rregull, 52 ditë e kanë rrëzuar Departamenti Amerikan i Shtetit për shkak të orientimit. Në Stamboll i ka marrë 20 milion euro nga 2 magnat rus dhe i ka bërë zgjedhjet e 2021-s. Ja kom thonë në kulturët kuvendit këto. Se tash kuj përsëri tash, je person civil edhe mund me thonë, kene me të pati se s'din tjetër ta. Se si që tha zonja, si pa të emni prokuroria, që e pa të nshkarkue, thuja në emni, më dje pati një intervist, ka qenë kryetore KQZ-s. Zonja Valdit e Daka. Daka. Tha, këta po pretendojnë me kapë prokurorin, kapja prokurorisë është kapja shtetit. Dhe tha, do të përballeni qytetarët, unë, me akuza, pa di dhe procese gjyqësore për gjëra që s'andër që i ki pa që i ki bo. 2. Në fotorën e kuvendit, Hisen Berisha ka thonë, për një personalitet tyra të brenda strukturës, që atër u dhe që Komision Politikë të se ky person, në emër të kompanisë Rockefeller, kanë morë pjesë në digitalizimin e arkivave të Serbisë. Jo të agjencioneve shtetërore, se janë shmend ata, por të dosjeve komprometuse për qytetarët dhe leadershipin e Kosovës. Dhe ju mbajnë mend këtë, ta mbajnë mend gjithë qytetarët, më thonë kulturët kuvendit. Do të shihni çdo ditë dosje komprometuse për Ibrahim Ruguvën, për Hashim Thaqin, për Amosh Radinin, për Fatmir Limen, për Kadir Veselin, për Hysajn Berishën, për gjithë. Bilen timin ka punu ai personi, ato ditë në hotel Sirius, kanë punu bashkë me disa tjerë, që sot i mojnë bërgosër, e që mbastaj nga frika më kanë të regu mu, se po ta vojmë një montim të këtil. Apo kupton, unë e kom përjetu personalisht, po këto të ndjek prokuroria. Pse me këto tema këta në fushata? Sepse shumica është qaj 60% që asë se ka dosh luftën. Shumica janë analfabetet funksional të cilë nuk kanë mush mendën, se këta janë shkatrus të shtetit. Berisha kur thuan e analfabet i bih një përqindje shumë e madhe Kosovës që 47% Albin Kurti ka qujt analfabet funksional, lutëm, që nga pa mune. Mune nuk i qujnë qytetarët Kosovës. Me drejt votet qytetarët dinitetshëm të mashtruar, po. Por ky ka qujt analfabet funksional, që do të taj? Janë makineri, Zinao konë me kjo doktrina kineze Mao Zedongi, kur ka bo partinë komunistë dhe këtë popullin komunist, është procesi shpëla e strumnit. Ju ka realizu, kjo ka të regu vetën burgje, ka liziu literaturë, se si duhet manipuluar stresat rurale dhe të parësimura. Dhe është kjo se thot kjo një popull që ka besu një beduini, për Muhametin Vulaj, pse mos me besu mu? Pra, si po dënim ju thonë kjo këti populli, se une ju ka shpërlatrurin, dhe për mu jeni bakti, ose në gjuhën e gjenezës vetë, Mark Milani thonë, o popull, kafshët e mia, o popull fuqia ime. E ka i shpreje serbe, se s'po du mi thonë sërbisht. Pra, kjo është i edukur në atë frim.
se ky popullin e shet turm dhe e trajton në aspektin psikologjik si turm. Pra analfabet funksional. Zotri Berisha, nëse për 20 vite ka qeveris disa subjekte politike, a qka ka të keqe që qytetarët ndoshta ta aprovojnë edhe Albin Kurtin dhe lëvizjen vetëvendosur çfarë mund të ofrojë, sepse po fyhen qytetarët që po e votojnë për është dëshira e tyre për të aprovuar një subjekt politik. Ta shohim këtë aspekt, a? E provon. Po. Në 20 vite udhëheqje, nga pavarësia 2007 deri në 2014 janë shpenzuar 9 miliardë budget. Dhe këtë që ka ka sot në Kosovë, krejt që ka ka sot në Kosovë, edhe rrugë që janë të papërfunduara, është ndërtuar me ato 9 miliardë. Nuk e kemi një kryeministër të pastër, kur bëhen këto deklarimet, nuk është një kryeministër që deklaron shuma të mëdha parash, sepse dhe kjo diskutohet shumë. I ka marrë 6 mijë me datën saj, dullin 6 moterën aty, a? Pa ja, bra, unë e ka marrë shumë ma të vogël pagën saj, edhe i kishna pas apet për 400 euro. Ka dole, ka rajt, është mashtrus. Mbane në mendë regjistrëne. Albin Kurti përshkon drejt miliarderit, jo milionerit. Miliarderit? Nga mirë, se për i këpote kërpim Shadikur, në kanal 10, ka pasqesh, bukër shumaj. Për unë për i tham juve, në qofë se ata vjedhnin në operator në asfalt, vjedhnin nga operatorët në asfalt. Ky vjedh baza ditore miliona, atje vjedh me 10.000, 100.000, 20.000. Se s'un vjedh ma tepër. Po e pranoni që kanë duhet vjedhja. Ky vjedh nga rryma miliona çdo ditë. E lojnë me njën. Po Zotri Berisha, po e pranoni që ka pas vjedhja, ajo që e tha zonja Paculli, nëse thoni kanë vjedh nga operatorët në asfalt. Bravo, nëse kanë vjedh. Nëse kanë vjedh. Dëgjoj mirë, se duhet me shëruar. Po mirë, në rregullim, dakord jam me shejka thu. Po kanë vjedh. Se supona unë milioner për të. Unë jam shumë më i mëshëm se këto udhëheqës të tjerë, edhe më i shkollum. Edhe kom pas beretën e 4, edhe besa uniformën, kom ujt me përdorur fuqinë e ushtarakut. Po me realizu këtë interesat. Pse supona milionerën? Se ta është një thojë se ma këshin bo njërë, ma këshin Po kjo është çështja që po thot zonja Paculli, a? Kjo është çështja që po thot zonja Paculli. A jemi dakord, kanë bo vjedhje. Ja ku janë gjykata, ja ku janë prokurorët, ja ku janë hetues. Cili prej tyre është akuzuar, është dënuar apo është bërë sot për korrupsion në krim të organizuar. Prej atyre që Albin Kurti ka quajtur krim i organizuar, korrupsion e tjera. Cili është përballë me drejtësinë dhe është në burg. Thum na një për 7 vjet. Po. A ka? S'ka, a pse se ka rajt? Ka rajt. Shqip të thëmë, s'ka gënyrë, për ka rajt. Ka mashtru popullin. Shkatrim. Për 2 mandate qeverisë, 2007-2014. Andaj ka kritika për prokurorin, mos të harroj. 9 miliard, prokuroria është e kapne. E kapne? Edhe prokuroria speciale është e kapne, manen me të abonojnë Albinit. Na, unë e kam në bashkëluftarë Blerimin. Bashkëluftarë jam në Kosharë, konë. Me lëshit edhe vedo aty në për shumë skena. Gjosa Osmani nuk e donë të në atë koha, kur ishte... Po nuk e dojnë për njoni këta, se a i këta i kish pastru. Jo, ka qenë lujtë. Ta shkëthemi, nga 2019, deri në 26 jemi sënë. Deri në 2024, i ka pas 14 miliardë. Unë, personalisht, si deputet, në fërturët kuvendi, kom thonë, ngritë në cili dëni për i deputetve, ju që për nga shifni në media, edhe në për studio, ju që për përcjell në emisionet, gjemna një investim, 1 milion, që ka fillu dhe përfundu në mandat vetin. Apo kuptoni më mirë çfarë po kërkoj. Dhe 2, një projekt të mbetur në proces nga qeveritë e kaluara, që e ka përfunduar ky, e që se ka kthyer dhe me keq shif në rrugën e kombit, ose ato Gjakovës, ose Drenicës që është bllokuar. Që kanë që ju të shkoni në këto tubimet e vetëvendosjes t'ia bëni këto pyetje. Tani ja u bëon aty në kuvendin vetë gjithmonë. A ke marrë përgjigjen? Po, tash shife propagandë, shifi komentet pas emision çka më shkruaj poshtë. Tani, viti 2025, 4.2 miliarda po. Ky vit sa ke 4.3, 4.6. Edhe 8 miliard tjera. Bani mend. Ku janë? Edhe 14 anaj. Po supozojmë se 10 i ka shtinë në shtet. Rroga, tash, shpenzim materialet që janë detyrueshme, kredit që do të pagu vetëm ato. Ku janë edhe një 10 tjera? Miliardë, po flasim për miliard. Me 9 miliard këtë Kosova prej Rënojës, që e ka lënë Serbia, është kjo që është sot, me 9 miliard. Ky 10 i ka shpenzuar dhe 10 i ka. Kur është efekti këty në 10 miliarde? Dhe tas një kthehemi te kjo fundit. Pra, çdo veprim që po e bën, është në shërbim të përmbushjes së kthimit të ingerencave të Serbisë, pushtetit të Serbisë në Kosovë. Reagoni me njëherë ju.
Pra, mere vendim por, a kanë me njerë. Ata reagojnë, e di që reagojnë. Nuk reagojmë ne kur doni, unë reagojmë kur është të reaguar. Vendimin për themelimin e gjandarmerisë. Çka është vendimi për themelimin e gjandarmerisë? Është zbatimi i elementeve nga marrëveshja e urit, apo? Shive çka thot. E kom marrë nga marrëveshja, apo? Shive çka thot. Nga ky aneksi që kam. Zbatimi do të përbëhet nga 6 elemente kryesore: rregullimi i kornizës ligjore, asociacioni, policia, drejtësia, zgjedhjet lokale, dispozita të përgjithshme. Ne. Kjo do të thonë përshtatja e kornizës ligjore, asociacioni në 3. 3 policia. Fundi i majt, më në mend të shpëton. Fundi i majt. Po, Berisha se me këtë do të angazhohen, veç ndëgjoj. Të dy palët do të themelojnë një grup punues për zbatimin e nenit 7-9, marrëveshjes parë apo bazë. Grupi punues do të përpilojë planet e detajuara dhe afate kohore për integrimin e personelit të sigurisë serbe në strukturat e Kosovës dhe themelimin e çfarëdo strukture të re, siç parashit marrëveshje. Çfarë vendimi mori tash? Për themelimin e një strukture të re, cila është ajo? Gjandarmeria. Zoti Berisha duhet të konkurrojë për deputet. Jemi në fund, Zoti Berisha kemi kohë. Ju lutem ngadalë se kemi shumë presion. Duhet ta përfundoni, të lutem se të na presit të tjerë. Se jemi gjithmonë në një element se kush po e ndërton institucionet dhe strukturën shtetërore kompatibile me ato të Serbisë. Që nga momenti i ardhës në pushtet me reformatimin e dialogut dhe të marrëveshjeve. Pastaj, ligjin për ato heqjen e letrës bar, ligjin për shtetësinë, ligjin për targat, e deri tek vendimi i fundit për ndërtim të gjandarmerisë. Çka është gjandarmeria dhe si mund të bëhet? Kushtetuta e Kosovës i njeh këto komponentët sigurisë dhe mbrojtjes. Policinë e Kosovës, që ka fitin brenda, First Intervention Team, që është gati gjandarmeria me këto kompetenca që dojnë ta. E ka FSK-n dhe ka AKI. Janë edhe dy komponente. Fori me mandat të KBS dhe Urjeksi mandat BES. Nëse e bën gjandarmerinë, a mundet me ndryshu kushtetutën? Se do të me ndryshu përmishtin kushtetutën. Zoti Berisha, do të kemi mundësi. Një moment. I duhet 2/3 e komunitetit serb. Nëse ja japin, është indikative se po dojmë ndërtu një komponent kompatibile me ato të Serbisë. Gjandarmeri ka Turqia, ka Franca, ka Italia, ka Karabinier, janë me standard kushtetues. Bile Turqia për shtasë është mbeje, për shkak të asaj gjandarmerie. Kurse, në Serbi është me vendim të qeverisë dhe i raporton drejt për drejt ministrit brendshëm. Edhe në Kosovë është me të njëjtin mandat. Dhe kjo do të parashikohet me vepru në zonat ku ka depërtime grupën terroriste. Ku janë partitë opozitare, pse nuk reagojnë, Zoti Berisha, sepse në Serbi, gjandarmeria e Serbisë vepron në Kosovën lindore, për shembull. Pra, kjo është loja e Albin Kurtit dhe përgatitja e Kosovës institucioneve të saj në mënyrë kompatibile me qenë unike me Serbinë, e cila e ka statusin e vendit kandidat deri që nga viti 12, i është hap kapitulli 6 dhe pritet të integron paketë siç po lyp kryeministri i Shqipërisë. Po Kosova që me marrëveshje torit, Serbia s'ka nevojë me anjoh pavarësinë as me ndryshu kushtetutën. Normalizimin e raporteve ka kryer Albini, ka mbyll krejt institucionet paralele. A rrezikon të integrohet BE si pjesë kushtetuese e Serbisë? Duhet falenderojmë për sot. Do kemi mundësi tjera që diskutojmë, ndoshta edhe të bëjmë pyetje më shumë.